Zyrtarizohet nisja e procesit zgjedhor për zgjedhjen e organeve të reja drejtuese në Universitetin e Vlorës Ismail Qemali. Orët e fundit është zgjedhur kryetari I komisionit institucional në Universitetin e Vlorës që do të bëjë të mundur menaxhimin e të gjithë procesit. Oljana Hoxhaj është emëruar si kryetare e këtij komisioni. Po ashtu janë zgjedhur edhe antarët e komisionit zgjedhor: Lorena Çakëri, Solina Nika, Rozana Liko dhe Bianca Kananaj. Po ashtu është miratuar edhe ngritja e komisioneve zgjedhore në fakultetet e Universitetit të Vlorës. Nis zyrtarisht procesi zgjedhor në Universitetin e Vlorës Ismail Qemali për zgjedhjen organeve të reja drejtuese. Orët e fundit është ngritur edhe komisioni zgjedhor në Universitetin e Vlorës, ndërsa është zgjedhur kryetarja e këtij komisioni, e cila është Oljana Hoxhaj, së bashku edhe me katër antarët e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve në ambientet e universitetit. Gjithashtu ka dalë një tjetër udhëzim sa I përket edhe zgjedhjes së komisioneve në rang fakulteti, ku është hapur procesi për çdo që do të jetë antar I këtyre komisioneve. Duket se tashmë motorët e zgjedhjeve në Universitetin e Vlorës për organet e reja drejtuese po ndizen dhe pasi të jenë konstituuar të gjitha komisionet edhe në rang fakulteti, pritet që të dalin edhe kandidatët të cilët do të paraqesin pranë komisionit kandidaturën e tyre zyrtare për postin e rektorit, por edhe për postet e tjera që janë ato të dekanit fakulteteve dhe të shefave të departamenteve. Universiteti Vlorës Ismail Qemali ka hapur gjithashtu edhe procesin për të gjithë antarët e komisioneve zgjedhore në fakultete, të cilët kërkojnë të vetkandidojnë. Kërkesat për kandidatët do të pranohen deri më datën 19 prill 2024, brenda orarit 8:16. Kandidatët duhet të paraqesin dokumentacionet e mposhtme si kërkesën për vetkandidim, por edhe një kopje të dokumentit të identifikimit. Duket se tashmë janë ndezur motorët e zgjedhjeve në Universitetin e Vlorës Ismail Qemali dhe në respekt edhe të afateve përkatëse, pritet të prezantohen edhe kandidatët për rektor, por edhe kandidatët për dekan e shefa departamentesh.